Një aksident i rënd midis dy automjeteve u regjistrua në aksin Lezhë-Laç në afërsi të kryqëzimit të Shënkollit. Dy automjete, një Range Rover me targa A531NB dhe një Opel me targa A177GB, janë përplasur me njëri tjetrin teksa mësohet se nga përplasja e mjeteve janë lënduar drejtuesit. Shtetasi 28 vjeçar me inicialet AM, drejtuesi Range Roverit, dhe shtetasi 35 vjeçar banues në Lezhë me inicialet MM, drejtuesi Opelit, i cili mësohet se është në gjendje më të rëndë shëndetësore e është nisur drejt Spitalit të Traumës Tiranë. Policia e Lezhës, e cila mbriti më njëherë në vend ngjarje, po punon për sqarimin e plotë rrethanave të kësaj ngjarje dhe aksidentit, ndërsa burime paraprake por të pakonfirmuara thonë se njëri nga mjetet mund të ketë qenë në parakalim në momentin e përplasjes. Aksidenti ka ndodhur në një kryqëzim afër një karburanti, teksa është dashur më shumë se 30 minuta që uniformat blu të vënë në kontroll trafikun e rënduar të krijuar si pasojë e aksidentit.